Përshëndetje nga unë, Margarita. Nëse je duke kërkuar një mënyrë të re për të punuar më fleksibël dhe më të pavarur, puna online është mundësia më e mirë që të ofron koha moderne. Sot nuk ke nevojë për dyqan me qira apo për investime të mëdha. Mjafton një telefon, një laptop, një lidhje interneti dhe ti mund të punosh nga çdo vend që ti ndihesh rehat. Ajo që e bën këtë mundësi edhe më të veçantë është fleksibiliteti. Ti mund ta vendosësh orarin tënd, ritmin dhe kohën që ti dëshiron t'i dedikosh. E përshtat me angazhimet e tua familjare, studimet apo punën tënde aktuale. Puna online nuk të kufizon, por kundrazi ajo të jep hapësirë të ndërtosh ditën sipas stilit tënd të jetesës. Një tjetër avantazh i madh është se kjo punë ka vazhdimësi. Atë që ti ndërton sot nuk e humbet nesër. Me përkushtim të përditshëm mund të krijosh një bazë që të sjell qetësi dhe stabilitet me kalimin e kohës. Madje, kjo punë është edhe e trashëgueshme, gjë që i jep vlerë të shtuar çdo përpjekjeje që ti bën sot. Siguria është gjithashtu e rëndësishme, sepse këtu kemi një avantazh që funksionon në mënyrë të rregullt, të ligjshme dhe transparente. Ti punon në një ambient të pastër, të kontrolluar, pa rreziqe dhe pa siguri. Dhe më e bukura, nuk ke nevojë për përvojë. Platforma ka një sistem automatik që të udhëzon hap pas hapi, të jep udhëzime të qarta, materiale trajnimi dhe mbështetje që edhe dikush që nuk ka punuar kurrë online ta filloj me siguri dhe pa presion. Unë do jem aty sigurisht të të ndihmoj ta kuptosh. Prandaj, nëse ke menduar ndonjëherë të provosh, ky është momenti i duhur. Nuk kërkon perfeksion, thjesht kërkohet një startim i vogël dhe çdo ditë do bëhesh më e aftë, më e sigurt dhe më e vetëdijshme për vlerën tënde. Puna online nuk është thjesht alternativë, është një mundësi reale që të ndihmon të rritesh, të fitosh pavarësi, të ndërtosh diçka që të përket ty. Fillon e vogël, por me kohë bëhet një ndryshim i madh në jetën tënde. Kliko linkun dhe komento info.